Po, kemi thënë shpesh në emisionin tuaj, sidomos që goditjet kryesore të që qeveria shqiptare që në 2014 deri më sot që vazhdojnë të jenë për biznesin e vogël dhe të mesëm, goditje të rënda që duan të shkatërrojnë përfundimisht biznesin e vogël dhe të mesëm në Shqipëri. Kemi thënë dhe themi përsëri që duhet theksuar, ky është një program dhe duhet të vëmë mendjen kësaj që po them unë, sepse në fundit duhet theksuar që ky është një projekt i monopolit dhe i oligarkisë që po zbatohet më së miri ose një për një nga qeveria shqiptare. Pra shkatrimi përfundimtar i biznesit vogël dhe të mesëm të Shqipërisë. Ky është alarmante, sidomos ky projekt buxhet po të shojmë i cili është deri tani është i pakonsultuar. Nuk është marrë mendimi ynë apo mendimi i dhomave të tregtisë dhe industrisë në Shqipëri. Më falë, këta thonë që është për konsultim publik. Konsultim publik bëhet, unë besoj se këta e kanë vendosur, por dhe ne jemi të vendosur. Dhe ne jemi të vendosur sepse ato që do ndërmarim. Konsultim publik nuk e di, gjenë ca grupe interesit vogla që nuk përfaqësojnë që përfaqësojnë veten e tyre apo sa biznese që janë flasin në mënyrë individuale dhe thonë që ne jemi konsultuar. Si gjithmonë, po të shprehemi më hapur, si gjithmonë ta e quajnë një konsultim publik thash për të kaluar kohë, për të kaluar radhën dhe thonë ne u konsultuam me biznesin. Por faktikisht nuk janë konsultuar as pak, sidomos me grupin tonë, me grupin më të madh interesit, që është rreth 25.000 anëtarë e shtrinë gjithë Shqipërinë dhe ka një eksperiencë gati 15 vjeçare që po mbron biznesin në çdo kohë, në çdo qeveri që jetë. Pra, konsultimi publik nuk besojmë se do jetë thjesht për demagogji, jo për konsultim.